Edhe pas sqarimeve të kryetarit të Kuvendit Ilir Meta për praninë e demokratëve në delegacionin e përhershëm të Unionit Ndërparlamentar, opozita ka akuzuar se mazhoranca po cënon demokracinë. Sipas deputetit Eduard Alimi, deklaratat e Metës janë thjesht propagandë. Ajo që pretendon kryetari i godinës Kuvendit është mjerana. Pasi opozita ka refuzuar të jetë pjesë e qokave të Metës, ka refuzuar të shërbej propagandën e tij për të dukur në tek të huajt ai që në të vërtetë nuk është. Alimi ka shtuar gjithashtu se kjo çështje po thellon ndekun e mosbashkëpunimit mes tyre dhe mazhorancës, pasi kryeministri dhe kryetari i Kuvendit po injorojnë kushtetutën dhe rregulloren e Kuvendit. Shpura që kërkon të ketë me vete Meta është një klonim artificial që nuk përfaqëson përbërjen politike sipas sovranit dhe kushtetutës. Ilir Meta dhe Edi Rama po thellojnë arbitraritetin e pushtetit të tyre oligarkik, por harrojnë se sa të pabesueshëm dhe sa qesharak janë bërë në sytë e çdo shqiptari dhe në sytë e çdo partneri ndërkombëtar. Nga data 12 deri më 16 tetor në Gjenevë zhvillohet Asambleja e Përgjithshme e Unionit Ndërparlamentar, i cili është organizmi që përfaqëson nivelin më të lartë të parlamenteve nga e gjithë bota. Në këtë union çdo vend ka delegacion të përhershëm që përbëhet nga përfaqësues të mazhorancës dhe opozitës. Opozita përpara ngritjes së pretendimeve të tilla duhet të ketë merakull dhe prokurosion për një respekt gjithmonë më të madh ndaj vetes saj. Sepse të tilla të pavërteta, e foshnjarake, e naive, po dhe parapolitike, nuk e ndihmojnë atë që të zhvillojë përgjegjësitë që ajo ka në radhë parë përpara zgjedhjeve të saj, por gjithsesi dhe në raportin e përgjegjësive që ajo ka në raport me